Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se erdhën në episodin e fundit të Shapit dhe Sheqerit. Bashkë me këtë epizod erdhi dhe Vera dhe nëse ju si puna ime pyesni veten nëse keni bërë një trup vere, nuk e keni bërë. Askush që ka një trup vere nuk pyet veten nëse ka bërë një trup për plazh. Po ti ke bërë një trup. Por nëse ju jeni akoma në dyshim se në cilin plazh do të bëni pushimet, Ministria e Turizmit ju vjen në ndihmë me 10 plazhe më të bukura të Shqipërisë, të cilat si çdo vit nuk është Durrësi. Bashkë me verën vinë edhe mushkonjat. Një kuriozitet të vogël lidhe me mushkonjat. Të vetmet që pickojnë janë ato femër dhe mushkonjat meshkuj të dehur. Nuk e di pse pickojnë mushkonjat meshkuj të dehur, por në qoftë se doni të dalloni njëri nga tjetri, qoftë se ajo ka 30 minuta që të vjen rrotull por nuk të pickon, është femër. Kemi momente shumë stresante në ditë. Shumë pyetje që na vijnë në kokë, të tipit politika. Çfarë do të vesh tek dasma që kam në gusht? Ose politika? Ose a do ta fitoj ndonjëherë kombëtarja e Shqipërisë në një kampionat? Këto pyetje do ja bëjmë vetes në rubrikën më të re. A jam mirë unë që e kaloj semaforin me jeshile dhe nuk presi të dalë kuqe dhe pastaj ta kaloj me tre hapësh atletik? Të marr dhe ndonjë të sharp pastaj nga pas? A jam mirë unë që mendoj se nëse ti ha me gojën e hapur, në një ambient publik, kjo do të konsiderohet ndotje akustike, bilëse dhe të gjobitet. Zotëri, ju keni ngrënë me gojën e hapur në një ambient publik, 5.000 lek gjobë, dhe 100.000 lek gjobë, sepse ajo që hëngret ishte qepe njëmë. Mendoj se në qoftë se ti i kërkon një personi që ka një aparat fotografik, mbi 10 herë, do më bësh një foto profesionale, a do më bësh një foto profesionale, do më bësh një foto profesionale, ti mund të marrësh dhe një përgjigje jo profesionale. Mendoj se nuk duhet t'i themi çdo polici që është në rrugë. Shefo mirë që bënë, se kalove. Shefi mirë. Dhe fundit, mendoj se në qoftë se ti e nga ato persona që i thua një fëmijë të vogël, këdo më shumë, mamin apo babin, thuaj halës. Më përpara duhet të lëshosh një deklaratë se cilin nga fëmijët e tu ti don më shumë. Të lutem, teto, firmos këtu, dhe në fund fare emër mbi emër firmë. Në një diçka të fundit, qoftë kemi një person me emrin Luan në shoqëri, duhet minimalisht një herë në jetë ta thrasim në rrugë. Simba! Unë e mora vesh që nuk jam mirë. Gjithë të mirat juve. Porado, nëse deshe me dalë këtu, e ke. E ke nda shapin nga sheqeri, qa me thënë? Na qëtë, flasin. Medi ka përshyvin që do këte shteron salsanën në një sens, po vazhdo e cime ratë. Jo, do të dëgjoja mendimin e ekspertit. Ka përshyvin që është krejt e logikshme që ka përshyvin salsanën. Ska, është e qartë. është mëse e qartë. është i mirë. është i folqëm, është i rjetëshëm, është simpatikë, opësën e dytë dhe kasë bërësirë. Jo, jo, jo.